Këtë pas dite, kretari Parti Socialiste, Edi Rama, zhvillon një bashkëpisedim me grupet e punës për programin e riqeverisës. Gjatakimit u konkludua se programin e vetë vete prek gjdo shtresë shëshërore, qarqet akademike, organizatat jo fitim pruse, me të cilat duhet kontaktuar në mënyrë permanente. Rama e cilësoj atë një fushat me grupet e interesit. Perceptimi i programit të rritë të Parti Socialiste është një proces serios në konteksin shëqëror të sotëm, ku ka të të fort, dhumë psikologike e cila shka shkakton dhe frikë e naturish si e tërheqen e qytetarve jashtë politikës. Êshtë e dëmozdoshme si pas ramës, që grupe të punës të jenë në funksion të përqimit të programit të pësës, jo vetëm për përmbajtjen e ti, por në përmjet një parti e solidare, ku të gjithë duhet të bëjnë më shumë. Rama tha se programi mund të shkruhet lehtë, por pjesa më e vështirë mbetet implementimi i ti. tij. Fushata elektorale mbyll kapitullin e programit dhe hap një kapitull tjetër, cilësoi Rama kësisoj, cilësia e punës së shdo grupi përcaktohet sa nga produkti, aq edhe nga procesi. Kryetari i Partisë Socialiste konsideroi punën e grupeve të punës një rrugë kombëtare të programit, duke në kuptuar që secili duhet të kuptojë që Partia Socialiste është forca që udhëheq njerëzit.